përshëndes të gjithëve, mirë se vini në Tirana Live. Do të jemi së bashku për të parë zhvillimet kryesore të ditës së sotme. 7 persona të dyshuar për trafik droge dhe grup kriminal janë vënë pranga në Fushë Krujë gjatë një operacioni të ndërmarrë me urdhër të SPAK. Grupi trafikonte kanabis drejt vendeve të Bashkimit Evropian dhe kokain nga Amerika e Jugut në drejtim të Europës. Mes personave të arrestuar janë dhe Recep Raja dhe kushëriri i tij Përparim Raja. Të dy janë persona me precedent penal. Ata kanë qenë të akuzuar edhe për dhunën me shkopim bejsbolli ndaj 2 vëllezërve në Borizan, ngjarje e ndodhur në korrik të vitit 2023. 3 personave tjerë është komunikuar masa në qeli, ndërsa 4 të dyshuar janë ende në kërkim. Një grup kriminal prej 14 personash, pjesë të cilit ishin 3 anëtarë të fisit Raja në Nikël, është goditur nga SPAK. Orët e para të mëngjesit të së mërkurës, me urdhër të prokurisë së posaçme, u arrestuan 7 persona. Në pranga ka rënë Recep Raja, djali i deputetit Rahman Raja, si dhe 2 kushërinjtë e tij, Gazmir dhe Përparim Raja. Gjatë aksionit po ashtu janë arrestuar Marvin Bushati, Agim Nina, Sokol Qaja dhe Zamir Aliaj, të cilët janë të skeduar më parë nga policia për vepra të ndryshme penale. Sipas organit të akuzës, grupi në fjalë dyshohen për veprën penale të trafikut të lëndëve narkotike, si dhe krye veprave penale në kuadër të grupit të strukturuar kriminal. Ndërkohë në kërkim si pjesë e këtij grupi janë Ervis Shuli, Bujar Sefa, Hajdar Sefa dhe Vildan Baroku, të cilët rezultojnë se ndodhen jashtë vendit, ndërsa në qeli është komunikuar masa arrestit në burg Islam Sefës, Aldo Gjinit dhe Jani Çavos. Sipas SPAK, grupi në fjalë nga komunikimet e Sky STC rezulton të vepronte që nga viti 2020 dhe kishte role të ndara si dhe nën grupe që trafikonin lëndë narkotike. Episodi i parë i trafikut të lëndëve narkotike sipas SPAK është regjistruar me 3 nëntor të vitit 2020, ku këtij grupi janë sekuestruar në mal të zi mbi 1.7 ton kanabis që ishte nisur për në Gjermani. Episodi i dytë i përket datës 23 nëntor 2020, ku në Holland janë sekuestruar 475 kg kokain që vinte nga Ekuadori. Episodi i tretë i përket datës 26 janar 2021, ku në Turqi është sekuestruar 236 kg kanabis e nisur nga Shqipëria. Gjatë operacionit janë sekuestruar 415.000 euro, $7.000, një pistolet, 2 armë gjau dhe sende të tjera me vlerë. Sipas SPAK, grupi më i madh drejtohej nga i burgosi Islam Sefa, i arrestuar në korrik të vitit 2024 shumë pranë prokurorisë së posaçme SPAK. Ai u dënua me 18 shtator të këtij viti nga gjykata e posaçme me 11 vite e 4 muaj burg, pasi SPAK zbuloi se kishte trafikuar drejt Gjermanisë rreth 3.3 milion euro drog. Hetuesit zbuluan se edhe 2 nga 4 të kërkuarit e tjerë, Hajdar Sefa dhe Vildan Boraku, rezultojnë të kenë qenë bashkëpunëtor të Islam Sefës. Edhe i arrestuari tjetër Aldo Gjini rezultoni skeduar disa herë nga policia shqiptare, ndërsa kërkohet nga Europol për një plagosje të ndodhur në vitin 2020 në Luksemburg. Jani Çavo, të cilit po ashtu ju komunikua masa në burg, u arrestua në qershor të vitit 2023, pasi ishte pjesë e një grupi që kishte trafikuar drogë me vlerë 2.7 milion euro nga Siria dhe Turqia në drejtim të vendeve të Bashkimit Evropian. Çavo dënua me 8 vite e 8 muaj burg. Ndërkohë të arrestuarit Recep Raja, si dhe 2 kushërinjtë e tij Përparim Raja dhe Gazmir Raja, janë emra të njohur për policinë e shtetit. Ata u përfshinë në një sherr të dhunshëm në korrik të vitit 2023, pasi rrahen 2 kushërinj në Borizan pas një konflikti për një gurore. Recep Raja, përveç dhunimit të Bilbil e Jashar Majës, në vitin 2018 u arrestua nga policia për shkak se dhunoi të dashurën e tij, Gjisiela Maloku. Ndalemi tani me një zhvillim të minutës së fundit. Policia greke ka arrestuar disa shtetas shqiptar cilët dyshohen si të përfshirë në një ngjarje të rëndë të regjistruar më 16 maj të vitit 2025, konkretisht tentativa për të vrarë 45 vjeçarin Jani Lala. 3 prej personave sot janë arrestuar, ndërsa një shtetas shqiptar i 4 të shpallur në kërkim. Bashkë me ta janë arrestuar dhe 3 shtetas grek, përfshirë edhe një grua. Në prangat e policisë greke ka rënë Dimitër Meci, 45 vjeç, Andrea Brokëri, 32 vjeç nga Himara dhe Fatjon Prendi, 39 vjeç nga Lezhë. Personi shpallur në kërkim është identifikuar si Vasil Theohari, 31 vjeç nga fshati Krogj i Finiqit. Ata akuzohen se janë të përfshirë në ngjarjen e ndodhur më 16 maj të këtij viti, ku ndaj automjetit të blinduar të një 41 vjeçari grek, Jani Lala, është qelluar rreth 50 herë me armë zjarri, por pa mundur ta vrasin dhe as ta plagosin. Personi që dyshohet se ka shkrepur këmbëzën mund të jetë Dimitër Meci, një person i akuzuar për disa vrasje me
pagesë në Greqi. Në ato që ka zbardhur deri në këtë moment e grupi hetimor, dyshohet se personat e arrestuar kanë njohuri për të monitoruar objektivat e tyre me automjete në cilat kishin instaluar kamerat fsheta, duke patur kështu mundësinë që të kishin një pamje 24 orëshe të objektivit të tyre. Konkretisht, nga dinamika e ngjarjes, zbulohet se ata kishin parkuar një furgon prodhim italian përballë karburantit të Lalës në panelin e kontrollit, të cilin e kishin montuar edhe me kamera. Më 16 maj, kur Lala doli nga karburanti, ata e panë duke përdorur mjetet teknologjike që kishin në dispozicion dhe e sulmuan duke e qelluar me Kalashnikov, por pa mundur ta plagosin atë. Sipas policisë, të njëjtët individ kishin kryer dhe sulmin me zjarrvënie në një pikë karburanti më 23 shkurt. Siç e tham, personat e arrestuar si të dyshuar në këtë ngjarje kriminale janë personat të skeduar nga ana e policisë greke dhe për ngjarje të tjera kriminale. Ecëm në teme të tjera zhvillime, procesi gjyqësor për privatizimin e ish kompleksit Partizani në ngarkim të Sali Berishës, Jamar Maltezit dhe 3 personave të tjerë është shtyrë sërish të mërkurën, duke quar në 6 numrin e seancave që janë shtyrë lidhur me këtë çështje. Këtë herë, shkak i shtyrjes është bërë mungesa e gjyqtare Rudina Palloi. Më herët seancat janë shtyrë për mungesa e avokatëve mbrojtës të Berishës dhe Maltezit. Dosja për aferon Partizani kaloi për gjykim më 19 maj, ndërsa seanca e parë në themel u mbajt më 30 qershor, që prej asaj kohe janë mbajtur 12 seanca në total, gjysma e cilave janë shtyrë. Berisha do të gjykohet për akuzën e korrupsionit pasiv të zyrtarëve të lartë, pasi akuzohet se në cilësinë e kryeministrit ka ndërmarrë veprime konkrete në miratim ligjesh dhe aktesh nënligjore, ku përfitues ishte edhe dhëndri i tij. Një ditë pasi kryeministri ekspozoi super rrogat në drejtësi dhe kërkesat e tyre për të shtuar dhe më shumë, Sali Berisha është solidarizuar në distancë. Kreu i PD-s ka fajsuar ama kryeministrin pasi mendon se kështu Rama tentoi të blinte drejtësinë. Berisha i quan Ramën shef të keq të Dumanit, duke kujtuar se në kohën e tij Dumani si prokuror paguaj më pak dhe punonte më shumë. Kur vjen puna te drejtësia e re, Berisha bëhet me të gjithë, mjaft që ata të jenë kundër, ndaj sot doktori u bë me Edi Ramën. Nuk mund të konceptoj kurrë që një prokuror cili do qoftaj të marrë rrogë më shumë se kryetari gjykatës lartë apo kryetari gjykatës kushtetuese apo gjykatësi kushtetues. Për të patur një prokurori politike, Edi Rama shpalli në të paguarin, jo të Shqipërisë, në të paguarin zyrtar të drejtësisë në të gjithë vendet e Ballkanit, Artur Troplinin apo Pojen Eskapit, me 7.200 euro rrogën. Për Berishën, faji është i Edi Ramës, pasi ai nuk është shef i mirë i Dumanit. Sipas tij, kur Dumani kishte tjetër shef, punonte më shumë, megjithse paguaj më pak. Merr pak aktivitetin e task force-s kundër korrupsionit në vitin 2007-2008, 2 vite, dhe krahasoje me 2 vitet e Dumanit. Pse? Dumani ka qenë, po si mbyllte do të dosjet. Si ishte task force. Ai ishte task force. Aty kishte agent tatimor, agent doganor, agent shërbimit informativ, antar të policisë kriminale. Dhe Dumani nuk i mbyllte dot siç bën tani. Por në fund bashkohet me Ramën, aty ku u dhem dhëmbi njësoj. Prokuroria politike nuk mund të përkrahet kurrë. Sepse prokuroria politike është absolutisht e destinuar të dështoj në mënyrën më të sigurt.
Gjykata e posaçme ka pranuar kërkesën e SPAK për të pushuar hetimet ndaj ish-kryetarit të gjykatës së lartë Xhezair Zaganjori. Gjatë hetimeve organi i akuzës nuk gjeti element të veprës penale të fshehjes së pasurisë nga Zaganjori dhe rrjedhimisht ju drejtua gjykatës posaçme me kërkesë për të pushuar hetimet. Kjo kërkesë është pranuar nga gjyqtari Erjon Bani. Xhezair Zaganjori teksa drejtonte gjykatën e lartë ju nënshtrua procesit të vettingut, por pavarësisht se shkalla e parë e vettingut e konfirmoi në detyrë, kolegji posaçme i apelimit vendosi shkarkimin e tij nga detyra duke argumentuar se nuk mund të justifikonte pasurinë. Kuvendi rihapi të mërkurën garën për vendin Bosh në gjykatën kushtetuese pas më shumë se një viti që kur Elsa Toska dhe dorëheqen. Antari i ri që do të zgjidhet do të ketë një mandat të plotë 9 vjeçar. Me hapjen e garës për antarin e ri të gjykatës kushtetuese, kandidatët kanë 20 ditë kohë për të shprehur interes. Mëtejata vlerësohen dhe renditen me pikë nga Këshilli i Emërimeve në drejtësi. Në fund me 84 vota, Kuvendi mund zgjedh një nga 3 emrat me më shumë pikë. Në të kundërt, në rast të mungesës së votave, gjyqtar në gjykatën kushtetuese shkon ai që është renditur i pari nga Këshilli i Emërimeve në drejtësi. Partia Demokratike thotë se është penduar për firmat që i dha Endri Shabanit për kandidimin e tij si avokat i popullit, por socialistët thonë se do ta njohin atë si kandidat të opozitës dhe do ta votojnë të njëjtën në darkë. Mazhoranca socialiste ka 83 vota dhe vota e 84 do të vi ose nga socialdemokratët ose nga 2 deputetë opozitës së vogël, të cilët edhe ata kanë firmosur poshtë emrit të Shabanit. Valsi i fundit për avokatin e popullit. Kuvendi do të mblidhet të njëjtën në seancë plenare për të zyrtarizuar skemën e dakordsuar mes demokratëve dhe socialistëve për avokatin e ri të popullit, i cili mbahet peng prej 3 vitesh. Tashmë precedenti është krijuar një javë më parë me firmat e demokratëve dhe votat e socialistëve. Ish-kryetaria e Kuvendit Lefteri Luzi u zgjodh komisionere për mbikëqyrjen e shërbimit civil dhe me sa duket kësaj radhe pakti është për Endri Shabanin, i cili po shkon për votim me mbështetjen e deputetëve demokrat, të cilët pasi i hapën rrugën për karrikën e avokatit të popullit, i tërhoqën firmat për të dhe 5 kandidatët e tjerë. Për zgjedhjen e avokatit të popullit duhen 84 vota. Shumica siguron se do i ketë të gjithë deputetët në seancë të njëjtën. Të pranishëm do të jenë dhe 3 deputetët e PSD-s, edhe pse thonë se nuk ka një direktivë se kë do të mbështesin, por dhe 2 deputetët e Mundësisë. Ka prije mbështetim me firmë Endri Shabanin. Berisha me të tillë do të bojkotojnë votimin edhe në respekt të kandidatëve demokrat, Besim Drejgjoni dhe Adriana Kalaja, të cilët dolën nga loja pa filluar akoma. Berisha pranoi gabimin e dhënies së firmave për Endri Shabanin. Justifikimi besonte se Shabani ishte opozitar blu, por kjo erdhi krejtësisht nga një qëndrim i Partisë Socialiste e cila kishte qëllim të dilte tek opozita që donte. Ata operojnë me opozitën që duam, po opozitën që duam nuk e pranon kur Partia Demokratike. Opozitën që duam e ka Edi Rama tani. Kjo është platforma e tij. Megjithse votat nuk do të dalin nga kartoni, ata do të zbulohen nga pjesëmarrja, por tradhtarët e mundshëm do të kenë një avantazh. Avokati i popullit do të votohet me votim të fshehtë, me një përllogaritë të thjeshtë kohore në mesnatë, shumë vonë për një ditë, ku vëmendja më shumë nuk do të jetë tek avokati i popullit, por tek emri i drejtuesit të ri të SPAK. Unë jam në studio me zotin Arben Meqe për të diskutuar për të gjitha zhvillimet e ditës së sotme. Përshëndetje zotin Meqe, faleminderit që jeni me ne. Kryefjala e kësaj jave duket se ka qenë drejtësia edhe do të vijojë, nëse i referohemi këtu edhe votimit që do të ketë nesër KLP-ja për kreun e ri të SPAK-ut. Megjithatë fillimisht dua që të ndalemi tek deklaratat që ka patur qoftë Edi Rama, po sot edhe Sali Berisha për çështjen e pagave të gjyqtarëve. Si e keni parë të gjithë këtë pozicionim lidhur me këtë çështje? Nuk të ishte të them për këtë punë, sepse për mua nuk ka rëndësi paga, sepse është një çështje tashmë e mirë pranu. Nuk kuptoj dot pse duhet ngritet aq shumë kjo lloj page. Në Shqipëri po ndodhin ca fenomene të cilat nuk janë normale për të vërtetës në politikën e pagave. Në çdo shtet paga shtetërore i nështrohet një mekanizëm që quhet piramidë e pagave.
Dhe piramide e pagave ndërtohet përgjithsisht mbi një skemë hierarkike të shtetit. Sistemi i drejtësisë e prishin gjë të tillë. Unë nuk e di cila është mekanizmi i matjes së punës për të bërë pagesën. Aq më tepër te sistemi i drejtësisë nuk e shoh një gjë të tillë, të spaku jo dhe në asnjë vend nuk e shoh. Mekanizmi i pagës në çdo vend të botës ndërtohet mbi hierarkinë e shtetit, që do thot president, kryeministër, deputet, pastaj vazhdojnë ministra, pastaj vazhdon, dhe kjo është hierarkia derisa vete te nënpunësi më i thjesht. Gjithë kjo fabul që ka lindur nga një ndërhyrje që është shumë e çuditshme, dhe për mua ajo është problemi, nuk është punë paga. Te paga ka dalë si rrjedhimi diçka tjetër, paga. Sepse në Shqipëri, unë e kam ngritë prej kohësh, po më vjen mirë që tani po bëhet debat i madh dhe do të bëhet debat ai, në emër të vendosjes së një drejtësie të pavarur, kemi prodhuar një pushtet i cili është absolutisht i pakontrolluar. Nuk them të ketë kontroll politik, po të ketë një mekanizëm kontrolli. Ne kemi prodhuar një korporat e cila është bërë jashtëzakonisht e fuqishme. Kjo korporat tashmë ka filluar të evidentohet, doli dukshëm në mënyrë posaçme me pezullimin e zëvendës kryeministrës, duke hapur një precedent jashtëzakonisht të rrezikshëm në gjykimin tim, nuk është gjykim politik, është gjykim shtetformimi, që po diskutoj unë. Ku një pushtet i cili nuk është i emëruar, nuk është kështu i zgjedhur, që nuk ka mandat politik, ka thjesht zbatimin e ligjit, arrin nga keq interpretimi një dispozite ligjore, duke mos marrë në konsiderat dispozitën kushtetuese, të ndërhy deri në nivelet më të larta të shtetit. Nëpërmjet se dispozite, prokuroria, një individ duhet thënë, sepse mekanizmi sot i prokurorisë është i tillë ku nuk ka pushtet prokurorie më. Pra nuk ka pushtet prokuroria, por ka prokurori që është absolutisht i fuqishëm dhe zoti i çështjes. Pra një prokuror i çfarëdoshëm arrit deri aq sa mund të pezullojë nga detyra me këtë dispozit që po diskutojmë tani, kryeministri i Shqipërisë. Dhe kur them kryeministrin, nuk mbetet absolutisht askush jashtë objektit të një personi, të një individi. Dhe për të parë pastaj, nëse vendimarrja e këtij prokurori është brenda një të drejtë ligjore të vërtetuar, pra brenda një fakti të vërtetuar, nuk ekziston mekanizmi. Çka do të thotë? Ky prokuror mund të jetë edhe prokuror i korruptuar. Pse duhet themi që nga kryeministri ose edhe presidenti i korruptuar, nuk themi është prokuror i korruptuar? Pse duhet themi që presidenti, kryeministri janë politik, qoftë edhe ky opozitës, pra titullari i opozitës që nga të korruptuar, prokurori nuk është i korruptuar? Pse duhet themi që këta janë politik dhe prokurori në këtë rast nuk është politik? Pse duhet themi që të gjithë të institucione janë dhe objekti i shërbimeve fshehta dhe prokurori nuk është? Aq më tepër pas 10 vitesh reformë drejtësisë që problematikat i kemi evidentuar gjatë kohës. Një gjë të tillë kushtetuta e ka zgjidh. Ajo që është shqetësuese është që po prodhohen mekanizma për të shpëtuar mekanizmit kushtetues, sepse kushtetuta e ka prodhuar mekanizmin. Në momentin kur vendimarrja e këtyre institucioneve që quhet prokurori ngrihet nivele politike, pra është vendimarrje politike, është parlamenti si instanca e cila përfaqëson popullin, populli e përfaqëson parlamenti. As kryeministri nuk e përfaqëson, as presidenti, e përfaqëson parlamenti. Dhe parlamenti ka mandatin që të kontrollojë dhe të vërë përpara vërtetësisë të ngjarjes, të vërtetës, për ta zbërthyer dhe për ta bërë transparent përpara qytetarit. Çdo veprim që bën çfarë do instancë, qoftë kjo prokuror, qoftë kjo gjyqësor, qoftë kjo dhe politikan. Dhe çuditërisht, këta i shmangen pikërisht ballavaqimin parlamentit dhe e futin në një korridor ku bën të gjithë fuqishëm. Tani problemi vjen më i madh në planin tjetër pastaj. Që nëse se linjat politike, në mirë posaçme Berisha, Partia Demokratike e trajtojnë ankimimin e kryeministrit të Shqipërisë në gjykatë kushtetuese, një procedurë më se normale, trupa e gjyqtarëve del me një deklaratë po të ndryjnë punë të brendshme, sepse sistemi gjyqësor, thot,
ka mekanizmin e vetë kontrollit. Dhe e shpihen mekanizmin e vetë kontrollit deri te gjykata e apelit. Po mos harrojnë që mekanizmi i vetë kontrollit të gjykata kushtetuese e fundit fundorja. Dhe në qoftë se kryeministri i Shqipërisë çështjen e ka shpënë gjykatë kushtetuese, do thotë që brenda sistemit. Si mund të marr iniciativë një trup gjyqësore që është totalisht e palejueshme të reagojë, por po e pranoj që është e lejueshme në një moment. Po nëse politika mund ta deformojë ngjarjen, gjyqësori nuk i lejohet ta deformojë ngjarjen. Sepse e drejta e një qytetari i Republikës së Shqipërisë, kushdo, qoftë ky dhe kryeministri, për të drejtuar gjykatës kushtetuese, do thotë që je brenda asaj që këta thonë të pavarësisht sistemit drejtësisë. Kryeministri i Shqipërisë mund të ketë edhe shumë instrumenta në dorë që të vepronte me sistemin e drejtësisë. Jo vetëm fjalën. Por ai ka ndjekur absolutisht sistemin e drejtësisë, mekanizmi si funksionon. Një ankimim e ka shpënë gjykatë kushtetuese. Thash, politika mund ta deformojë ngjarjen dhe të thotë po më intimidon, po më bën presion gjykatë kushtetuese. Në mënyrë absolute nuk mund ta bëjë një gjë të tillë gjyqtari, sepse gjyqtari është pikërisht për këtë punë. Gjyqtari thotë zotëri, çdo të ankimim që ke futet në sistem. Dhe tashmë kryeministri e fut në sistem, ai thotë pse e thua ti? Përse e futet në sistem? Pse na ndryn punët e brendshme? Është absurditeti më i madh që un kam dëgjuar deri më sot. Dhe sinqerisht është absurditet, nuk ka të bëjë kjo me mbrojtjen e njërit e tjetrit. E qartë. Por ky veprim dhe pastaj fillojnë, këto janë batuta pastaj që përdoren, këta njerëz, para kjo trup, unë i them korporat tani. Sepse korporata Republik prokurorësh? Është korporat, nuk është bërë Republik prokurorësh. Cilësohet edhe si e tillë. Jo, nuk është. Ndërhyrja, pra reagimi i trupës të gjyqtarëve, që çuditërisht unë tentova tani të shoh kush janë këta gjyqtarë, më zgjidon që pjesa dërmuese e tyre janë të GKK-s. Pra, gjyqtarët tashmë kanë prodhuar me prokurorë një korporat, dhe tani shteti po ndodhet përballë korporatës, jo më përballë Republikës prokurorëve. Se Republika prokurorëve ka një pushtet, tani janë bashkuar me Republikën e gjyqtarëve, të cilët reaguan në mënyrën më absurde, po e them, sinqerisht po e them më absurde të mundshme. Nuk i lejohet gjyqtarit ndaj deklarime politike, për të mos thënë pastaj. Po nuk kam dëgjuar një deklaratë të kësaj shoqate kundër deklarimeve nga më të tmerrshme që ka bërë Sali Berisha ndaj sistemit. Një. Dhe reaguan ndaj një reagimi politik që bën kryeministri, se arsyeja kryesore pse kanë shpënë gjykatë kushtetuese është 1, 2, 3, 4, 5. Nuk intimidoi as gjyqtar, nuk penalizoi gjyqtar. Por tha që si rrjedhimi kësaj vendimarrje të marrë nga një prokuror dhe është e vërtetë që nga një prokuror është marrë. Sistemi është bllokuar. I kërkoi gjykatë kushtetuese shpejtoi procesin, nuk i ka thënë merr vendim ndaj meje, po shpejtoi procesin, si do ta marrësh vendimin? Dhe qëndrimi ka qenë i prerë. Çfarë do lloj vendimi që të marrë gjykata kushtetuese, ne jemi detyruar ta respektojmë. Por duhet shpreh. Që do të thotë, po shprehu. Sepse në gjithë debatin që ne bëjmë është e parësyeshme pse gjykata kushtetuese është tyu dhe 12 ditë të tjera çështjen. Përse? Ndërkohë kur ne jemi në emergjencë në këtë rast, sepse është e vërtetë që si rrjedhimi procedurës së ankimimit çdo gjë pezullohet në kuptimin e zvendësimit, jo në kuptimin e ekzekutimit vendimit gjyqësor. Vendimi gjyqësor është i ekzekutuar, që do të thotë zvendës kryeministri sot nuk është zvendës kryeministri, është e pezulluar, nuk ka as drejt vote, kjo më fal firme, as bën asnjë veprim si zvendës kryeministri. Por 10, 12, 15 ditë Shqipëria nuk ka ministrin e infrastrukturës, nuk ka zvendës kryeministri, sepse procedura ankimimit nuk lejon zvendësimin e tyre. Duhet merret vendimi i gjykatës dhe pastaj të bëhet zvendësimi. Por thash, absurditeti më i madh ishte i trupës së gjyqtarëve. Është ndërhyrja më flagrante që korporata tashmë prokuror gjyqtar po i bën sistemit politik sfidë të tillë nuk kam dëgjuar ndonjëherë. Në mënyrë të organizuar. Do ta shohim në fakt. Dhe në këtë kuadër vjen fabula tjetër, po këta njerëz tani radhën e parë e morën ngritjen e rrogës me vetëm gjykatës kushtetuese. Kështu ta marrin vendimin e rrugës atë? Që janë këto rroga që merren me vendime gjyqësore? Nuk merr rrogat me vendime gjyqësore. Ndërto piramidën me ligj dhe brenda piramidës ti ke vendin tat. Në qoftë se ke probleme me piramidën, shpjer piramidën gjykatë kushtetuese. Po jo rrogën e trupës, e cila tashmë është bërë absolutisht e gjithfuqishme dhe në shtet formim, për të qenë përfundimisht i qartë në që them, në shtet formim.
deformimi i pushtetit, i pavarësisë pushtetit, prodhimi i pushteteve të pakontrolluara është dikush e interpreton si grushteti. Por sinqerisht për të qenë shumë korrekt, do themi është deformim absolut i sistemit. Është më tej se ndërhyrja. Mirë, ne do të kemi mundësi në fakt ta diskutojmë edhe ditën e premte edhe më tej nëse do të kemi sigurisht vendime. Unë duaj që të ndalemi së bashku edhe tek mbledhja që ka ditën e nesër me Këshillin e Lartë i Prokurorisë, pritet zgjidhet kreu i ri i SPAK. Jemi shumë herët, qoftë për të folur për emrat, po edhe për gjithçka tjetër do të mbetet për të parë nesër, por ju çfarë prisni edhe çfarë ndikimi mund të ketë ndryshimi drejtuesit të SPAK në shumë çështje të nxehta edhe të ndjeshme? Unë nuk i njoh prokurorët, nuk i njoh për i të vërtetës, nuk e di që, por di që përzgjedhja e tyre është bërë brenda kritereve. Di pjesën tjetër që nuk është determinues roli i kryetarit. Dëgjoj se kryetari do të jetë me ego protagoniste, ka të drejtën futet gjitha çështjet dhe t'i jap ritëm çështjeve, por sipas ligjit prokurorisë, kryetari është thjesht administrator. Nuk është siç ka qenë përpara që politikën e prokurorisë e bënte kryetari, pavarësisht çfarë bënin prokurorët hetonin, por vendimarrjen përfundimtare e bënte kryetari. Nuk është kështu gjëra. Dhe këtë duhet ta themi qartë fare. Prokurori është zot. As do t'ja di fare as për kryetarin as për një gjë. Vetëm gjë që bën kryetari është vetëm shpërndarje çështjeve. Kaq bën. Dhe e drejta për të futur në çështje ndryshme siç bënte Dëmak. Natyrisht, fryma e kryetarit transmetohet në frymën e institucionit. Energji kryetari, energji institucioni. Plogështi kryetari, plogështi institucioni. Por deri tani kemi parë që pavarësisht që ne kemi fol duman, rolin kryesor në gjithë çështjet që ne kemi debatuar nuk e ka patur më tepër Dumani se e ka patur vetë prokurori. Dhe në këtë kuadër nuk do të shoh absolutisht për të mos thënë që deri tani SPAK-u ka qenë në një pozicion aktiv. Unë kam probleme dhe kam kontestimet e mia të jashtëzakonshme tashmë për SPAK-un, se çdo ditë më tepër. Edhe për cilësinë, nga çfarë kam kuptuar nga bisedat që kemi pasur bashkë. Prandaj thash kam kontestime të jashtëzakonshme dhe po e them hapur pse e kam kontestimet. Në qoftë se ne te SPAK-u kemi parë FBI-n si perceptim dhe si mënyrë operimi, së bashku me BKH-n, suksesi i FBI-t, që në moment në prodhimit të tij ishte jo hetues që merren me përgjime. A kupton që sot 90% e çështjeve që ne po debatojmë janë thjesht vetëm përgjime? Mos kishte përgjime, ne s'do kishim hetues, nuk do kishim prokuror. Edgar Hoover, që prodhoi FBI-n, i pari dhe që është ikona e FBI-t, prodhoi brenda institucionit departamente shkencore dhe e ktheu FBI-n në shkencë. Ishte shkencë e fizikës. Ajo bënte hetimin e ngjarjes. Dhe zbërthente në mënyrë shkencore fenomenin. Kishim në mënyrë posaçme ekspertë e krimit organizuar, por dhe ekspertë e ekonomisë. Një çështje nuk e trajtonte përgjimi, i cili është një mekanizëm populist. Dhe ne po shohim shumë çështje që operojnë me përgjimet. Edhe që publikohen. Blerë publikimi pra populizmi vetë është strategji. Dhe unë çfarë po shoh? Pa aftësinë e kësaj prokurorie, që në mënyrë shkencore të hetojë çështjen, e transmetojnë në një veprim populist, duke shpërndar informacione të cilat janë shumë të pjeshme dhe janë sekuenca të dosjes, të cilat po i mblodhe së bashku dhe po i bashkove nuk janë dosja, po janë sekuenca që e deformojnë dosjen, por që kur vjen puna në opinion, prodhojnë një perceptim që në vetvete quhet gjyq. Dhe sot prokuroria, sa kam arritur unë të analizoj për shumë çështje, e mbyll hetimin me gjyq politik dhe kur vete çështja në gjykat, gjithçka ka përfunduar sepse gjyqin e ka bërë populli dhe gjyqtari vetvete vjen me një perceptim të konsoliduar. Kjo vjen për faktin që prokuroria është e paaft në vetvete. Pra SPAK-u sot, shumë çështje që unë kam parë me vëmendje, SPAK-u nuk ka ekspertizë shkencore, që ta them hapur, qoftë Evelia, qoftë Balluku,
që gjithë dosja të jetë vetëm përgjim dhe të mos ketë një ekspertizë shkencore që është qoftë ndërtimore, qoftë financiare, qoftë dosjen e bëjnë ekspertizat financiare. Ekspertizat financiare zbërthejnë dosjen dhe zbërthejnë dhe korupcionin, po nuk e zbërthejnë bisedat. Bisedat janë indicio për të vajtur të fakti, por nuk janë fakti. Ne sot, edhe me krimin e organizuar që vëzda shofësh me vëmendja, edhe te krimi organizuar, si kur të mos kemi bashkëpunimet huajt, si kur të mos kemi regjistrimet, nuk kemi ekspertizë shkencore, kriminalistike të ngjarjes. Gjithçka dhe dosje që unë kam parë që janë archivuar dhe që janë pjesë e proceseve gjyqësore, janë thjesht regjistrime. Për të mos këto të korupcionit që më dalin në 90% të tyre, këto që janë bërë, të cilat thuhet ka sekrete timor, po gjithë materiali që ka dalë në vetvete nuk është gjë tjetër veç se regjistrime, veç se zbërthim telefonatash. Nuk zbërthehet korupcioni me zbërthim telefonatash. Nuk zbërthehet, duhet të vërtetosh korupcionin dhe korupcionin e zbërton ekspertiza. Telefonata të shpije tek prova, por nuk është prova. Ndërsa ne telefonatën po e bëjmë provë. Ne telefonatën e transmetojmë në opinion dhe e kemi armën kryesore për të goditur këdo që na del përpara dhe që duam ta godasim. Në këtë pikë duam patjetër ndryshime. Dhe në këtë kuadër, unë them që gjitha e pritshmëri që sinqerisht unë kisha për spakun, si instrumenti kryesor i ndërtuar posaçërisht për goditur korrupsionin. Pra, e spaku për këtë punë është ndërtuar. Prandaj është e posaçëm. Prandaj është edhe gjykata e posaçme. Është zgjidhje e jashtëzakonshme për Shqipërinë, e cila me kohë do të zhduket sepse nuk funksionon shteti me gjykata dhe me prokurit posaçme. Tani jemi në moment rrezikshëm. Tani jemi, por shihen zhvillime tashmë sinqerisht do të themi sinqerisht sepse ka të bëjë me shtetformimin. E do ta paguajmë rënd pastaj pikërisht të lloj pavarësi këto korporata të cilat bëhen kaq fuqishme. Sepse çuditërisht un po shoh që këto korporata tani kjo korporat po bashkohet. Dhe në momenti kur bashkohet prokurori me gjyqtarin, nuk ka më drejtësi pastaj, më ka pazare, të cilat janë pazare presioni, janë pazare politike, janë pazare shërbimesh, të gjitha i ke brenda. E nëse ne do të pretendojmë që do ta bëjmë drejtësi mbi këtë mekanizëm, të jemi të sigurt që tashmë ne jemi në eufori. Tashmë jemi në psikologjinë e turmës e cila kërkon gjak. Turma kërkon gjak. Por do vi momenti, kështu filloi komunizmi, ta dish, turma ishte që kërkonte gjak dhe ju futun, kush ishte të pasurit, urrejtën e të pasurve, e shkadrua sistemin. Dhe vendosën sistemin tjetër, pastaj u pa që sistemi vendosur ishte më i keq se ai që ekzistonte. Sepse prandaj demokracia ndërtohet mbi pavarësi pushteteve dhe mbi ligj, të arri korporata gjyqtarëve të mbaj qëndrim ndaj deklaratave politike të cilat as i akuzojnë, as edhe një gjë. Kjo është një gjë që duhet marrë me shumë seriozitet, nuk e kam për gjyqtarë dhe nuk e kam mbrojtje të as kriminalistëve, por në shtetformim është shumë serioze, kjo është shumë serioze. Unë jap gritur për Envelin, kanë thënë zotëri, mos bëni shkarkim se po provoni precedent të rrezikshëm. Një prokuror të shkatron karrierën, por edhe jetën të çdo politikani se jap një çështje fut brenda dhe mendo tani si vin çështjet këtu. Unë falenderoj shumë dhe këtë gjë ne duhet ta trajtojmë absolutisht në të formë pavarësisht se kush janë, pavarësisht se ku janë, është shumë e rëndësishme. Deformimi, mekanizmi dhe funksionimi i demokracisë duke prodhuar pushtete të cilat janë absolutisht të fuqishme dhe të pavarur dhe të pakontrolluara, është deformimi i madh që bëhet demokracisë dhe që prodhon sisteme pastaj që janë shumë të rrezikshme. Unë falenderoj shumë që ishe me mua, si gjithmonë është kënaqësi që bashkohesh me ne. Faleminderit ju. Ne ndalemi tani me një shkëputje, rikthehemi pas pak. Jemi sërish së bashku drejt për drejt në Tirana Live, do të ndalemi tani me të tjera zhvillime. Kryeministri Edi Rama ftoi supermarketet e huaj të investojnë në Shqipëri, e cila do të antarësohet në Bashkimin Evropian në vitin 2030. Rama tha se në Shqipëri ka hapësira të shumta për të investuar në disa shtylla kryesore, siç është energjia e gjelbër, turizmi apo teknologjia me politika mbështetëse fiskale. Rama thotë se infrastruktura moderne do të kthejë Shqipërinë në një kryqëzim logjistik mes Ballkanit dhe Europës.
Shqipëria ofron shumë mundësi për investime, ndërsa po rilinde dhe industrinë ushtarake. Kryeministri Edi Rama u bëri thirrje investitorëve të huaj që të vinë në Shqipëri, ndërsa ishte pjesë e Forumit Ekonomik të Tiranës. Kreu i qeverisë theksoi se vendi ynë ka hapësira për të investuar sidomos në sektorin e energjisë së gjelbër, në turizëm, teknologji e inovacion, ndërsa premtoi mbështetje të investitorëve edhe me stimuj fiskal. Ata duhet të kuptojnë të gjithë se momenti është tani dhe Shqipëria është gati për investime të cilësisë së lartë dhe afatgjata. Ne mirpresim partneritete që ofrojnë dijen në ekspertët inovacionin. Investimi sot do të thotë që të hyjmë në tregun e nesërm dhe ne ftojmë të gjithë që të angazhohen në 4 shtylla strategjike që do të përcaktojnë 10-vjeçarin ton të ardhshëm. Energjia e gjelbërt, me një nga peshat më të larta të energjisë rinovueshme në botë dhe një ambicie të qartë për të bërë jo vetëm eksportues neto, por edhe nyje energjetike rajonale. Gjithashtu infrastruktura moderne që do ta kthejë Shqipërinë në një kryqëzim logjistik mes Ballkanit dhe Europës, turizmi cilësor dhe i qëndrueshëm, si dhe teknologjia dhe inovacioni me një ekosistem startupësh në rritje, talente në inteligjencë artificiale, në fintech dhe industri kreative që formsojnë ekonominë e re. Sipas kryeministrit Edi Rama, integrimi i Shqipërisë në Bashkimin Evropian është një objektiv i sigurt. Europa 2030 nuk është shpresë për ne, por është destinacion dhe busulla jonë është e qartë drejt Bashkimit Evropian. Negociatat janë të hapura, kapitujt po ecin përpara dhe objektivi ynë është realist dhe i arritshëm, patjetër me një kusht, që Europa të mbajë premtimin dhe që së bashku ne t'i përmbajmë kalendarit për të cilin jemi marrë vesh bashkarisht. Antarësimi i Shqipërisë në 2030 është absolutisht i mundshëm dhe nuk jemi këtu për të pritur për Europën, por që ta ndërtojmë Europën këtu, dhe prandaj ne jemi kaq të zellshëm për ndjekur këtë rrugtim drejt Europës. Europa nënkupton institucione, standarde dhe nuk është vetëm politika, por është dhe zhvillim. Investimet e huaja direkte në vitin 2024 arritën në 1.58 miliardë euro, niveli më i lartë i regjistruar ndonjëherë, ndërsa tendenca vazhdon me rritje edhe për gjatë vitit 2025. Pasi vdiq dialogun me Prishtinën pas aktit terrorist në Banjsk, presidenti serb Vučić i kërkon Brukselit një plan të përbashkët integrimi për serbët dhe shqiptarët. Vučić thotë se integrimi pjesëshëm i Ballkanit Perëndimor duke nënkuptuar Shqipërinë do të krijonte pasoja tek pjesa e mbetur jashtë. Më para në proces janë Malizi dhe Shqipëria, ndërsa Serbia, Bosnia dhe Kosova kanë mbetur në vend. Presidenti serb Aleksandar Vučić po tenton sërish të afrohet me Bashkimin Evropian dhe pse lidhjet e ngushta me Moskën dhe Pekinin nuk i ka shkëputur ndonjëherë. Tashmë Vučić kërkon antarësimin e Union të gjitha vendeve të Ballkanit Perëndimor dhe jo plan të tillë doja paraqes dhe presidentes së Komisionit Evropian Ursula von der Leyen. Antarësimi i Ballkanit Perëndimor në tërësi në Bashkimin Evropian është ideja më e mirë, nëse dikush përjashtohet, çfarë do të bëhet me ato vende. E di që të gjithë flasin për bashkim, por nuk bëhet fjalë vetëm për të ardhmen e rajonit, por për të ardhmen e Europës. Nëse të gjithë mirëpritemi së bashku, pa përjashtime, të gjithë do të ndihen më mirë. Sipas Vučić, antarësimi në blok do ndihmonte në stabilitetin rajonal, që në fakt është një nga arsyet pse Unioni nuk i ka hapur derën deri më tani si Serbisë, ashtu edhe Kosovës, e madje i ka ndëshkuar dhe me sanksione. Rajoni i Ballkanit Perëndimor, Shqipëria, Bosnia dhe Hercegovina, Kosova, Malizi, Maqedonia e Veriut dhe Serbia janë angazhuar në procesin e integrimit për vite me radhë, e teksa vendi ynë ka bërë progres dhe ka hapur të gjithë grup kapitujt me Unionin, Serbia nuk është në pozita të tilla. Bashkimi Evropian i ka shprehur vazhdimisht Beogradit shqetësimet në lidhje me korrupsionin, por edhe me sistemin gjyqësor e mbi të gjitha për lidhjet e ngushta që Vučić ka mbajtur si me Rusinë ashtu edhe me Kinën, që me ndikimin e tyre kanë qenë një faktor destabilizues në rajon. Madje Vučić sfidoi Europën kur u bë ndër të paktët lider evropian që shkoi në Moskë për paradën e fitores, edhe pse Brukseli ja kishte bërë të qartë se një lëvizje e tillë do dëmtonte marrëdhëniet. Zyrtarët e EBE-s kanë deklaruar vazhdimisht se ardhmja e Ballkanit Perëndimor është brenda bllokut, por jo të gjitha vendet kanë ecur me të njëjtin ritëm në procesin e reformave.
teksa kërkon antarësimin në Union të gjithë rajonit, plani Vučić që duket kontradiktor në mos i pamundur, ndërkohë që Beogradi nuk pranon të një Kosovën dhe kusht për rrugën integruese është avancimi në procesin e dialogut. Në rast dhurimi sperme ka tronditur Europë. Një donator dhuroi spermën me një mutacion gjenetik që rrit ndjeshëm rrezikun e kancerit. Nga ky material gjenetik kanë lindur rreth 200 fëmijë, një pjesë e cilëve kanë vdekur tani më dhe të tjerët janë të rrezikuar, sipas vëzhgimit të kryer nga BBC. Mes vendeve të Europës ku është shpërndar sperma dhuruesi danez është dhe Shqipëria. Europa është tronditur nga një rast i pazakontë që ka të bëjë me një dhurues sperme, nga i cili kanë lindur të paktën 197 fëmijë. Ky person pa vetdije mbante një mutacion gjenetik që rrit ndjeshëm rrezikun e kancerit. Nga investigimi i disa mediave europiane është zbuluar që sperma është shpërndar në disa vende të kontinentit dhe sipas një harte të publikuar nga BBC, duket se ajo ka mbritur edhe në klinika fertiliteti në Shqipëri. Disa fëmijë kanë vdekur tashmë dhe vetëm një pakicë që trashëgon mutacionin do t'i shpëtojë kancerit gjatë jetës së tyre. Donacioni u bë në Bankën Europiane të Spermës në Danimark dhe u krye nga një burr anonim i cili u pagua për të dhuruar kur ishte student dhe më pas u përdor nga gratë për rreth 17 vjet. Ai ishte i shëndetshëm dhe i kaloi kontrollet si donator. Megjithatë, ADN-ja në disa nga qelizat e tij pësoi mutacion para se të linte. Ajo dëmtoi gjenin TP53, i cili ka roli vendimtar në parandalimin e qelizave të trupit që të shndrohen në kancerogjene. Pjesa më e madhe e trupit të donatorit nuk përmban formën e rrezikshme të TP53, por deri në 20% e spermës së tij e përmban. Megjithatë, çdo fëmijë i lindur nga spermatozoidet e prekura do të ketë mutacionin në çdo qelizë të trupit të tyre. Kjo njihet si sindrom Alif-Romeni dhe vjen me një shans deri në 90% për të zhvilluar kancer, veçanërisht gjatë fëmijërisë, si dhe kancer të gjirit më vonë në jetë. Mjekët që po shihnin fëmijë me kancer të lidhur me dhurimin e spermës ngritën shqetësime në shoqatën europiane të gjenetikës njerëzore këtë vit. Ata raportuan se kishin gjetur 23 fëmijë me mutacionin gjenetik dhe 10 prej tyre ishin diagnostikuar tashmë me kancer. Shifra është të paktën 197 fëmijë, por ky mund të mos jetë numri përfundimtar pasi të dhënat nuk janë marrë nga të gjitha vendet. Gjithashtu nuk dihet se sa prej këtyre fëmijëve e kanë trashëguar variantin e rrezikshëm. Ky rast, së bashku me atë të një burri të cilit ju urdhërua të ndalonte pasi kishte lindur 550 fëmijë përmes dhurimit të spermës, ka ngritur përsëri pyetje nëse duhet ketë kufizime më të ashpra. Ishte gjithçka e përgatitur për Tirana Live për ditën e sotme. Të tjera zhvillimet përditësuara minut pas minute nga vendi, rajoni dhe bota mund t'i ndiqni edhe në faqen tonë abcnews.al, njerësh dhe në valët e radios 105 FM. Bashkë përshëndetemi këtu, mirupafshim.